bëjnë gol për penaltis të rakoshës për asë dikim? Sa kosh mund t'ja bosh, për Berishës jo. Po, Berishën, po. Ja ku i kemë, lajës më darët, më, për ja ku. Ta bo gol këty, më. Ta ka bo më herët. Ishtë me nërru më jemin, me nërru më jemin, edhe ja bën gol. Strakosha është gol, jesë. Ajde me t'i bëjmë gol, së gol, ajde. E me këtu dhe porta këtu? Ti, e bërme. Ki ku është port? Po, ma s'ke shumë port, dhe. Po, pëse ka tre port, dhe, apo? Hello, Gjotë. Mund do bëjt ti, e dhe shi, hajde. Unë për bëna e bëjt Berishës. Mas Biden not Biden came in there. Hero, hero, e ka fillu nga Balta. Nga Balta, shtu është. Deri ke bari angles. Në ma.